Allahu na e ka fal dorën e majt, thot pse na thuhet që është haram me ngrën dhe me pirë me dorën e majt. Allahu na ka fal shumë gjona, po disa nga këto gjëra që ne ka fal, ne ka kufizuar. Edhe derrin Zoti e ka fal. Ëh? Po ka thonë është haram. Edhe verën Zoti e ka fal. Amo ka thonë është haram. Kështu që çdo gjë që e ka fal Zoti do të thotë se është halal. Po mirë, pse e boni Zoti? Më na vën never provë. Për të parë njeriu në devotshëm, nga njeriu jo i devotshëm. Për të parë robin e mirë nga njeriu i prishur, kush janë disa pika sanksione. I te kalove që është shkelës kufini. Shkelës i kufinit ka probleme. Kjo është ideja. Kështu që nuk është puna pse Zoti ka kriju dorën e majt. Pse disa veprime duhet të jenë La yus'alu amma yef'al wa hum yus'alun. Zoti nuk pyetet. Ti ishe ligj për shembull në parlament, edhe të kishe kalu, pyet do ti, pyet thosh gjon, ej, po pse e keni miratuar këtë ligjin kështu? Pyet dot. Edhe ti s'pyet dot për i ligj, se është e pa diskutueshme. E jo më kur vjen fjala për ligjin e Zotit dhe për dëshirën dhe vullnetin e Zotit, ti thua, po pse a e ka bërë Zoti këtë? Po shumë gjona i ka bërë Zoti me pasprimin kësaj gjëre. I bjet i bish murit me kokë, shumë gjëra ka bërë Zoti, po si bën dot?